Këto tryeza janë zhvilluar dhe zhvillohen në kuadrin e diskutimit të platformës politike të Lëvizjes Shqipëriare. Lëvizja Shqipëriare ka ndërmarrë gjatë kësaj kohe, gjatë kësaj periudhe, për shkak sepse ju keni qenë njëherë pjesë e tryeza, keni qenë ndër tryezat e para që janë zhvilluar. Gjatë kësaj periudhe do bëj një rezume të atyre çka ka ndodhur gjatë kësaj kohe që pas takimit tuaj. Ne kemi zhvilluar takime në të gjitha qytetet e Shqipërisë. Kemi hapur degë në gjitha qytetet e komunave të vendit. Dhe nisma jonë e fundit ka qenë hapjen e zyrave kurtinuese në çdo qartë të vendit. Për momentin kemi hapur në 8 qarqe të Tirana 9, janë hapur zyrat koordinuese të Lëvizjes. Kemi hapur në qarkun e Vlorës, Beratit, Thierit, Qirokastrës, Korçës, Kuksit, Shkodrës. Na kanë ngelur për të hapur zyrë në Elbasan, në Peshkopi dhe në Lezhë. Të zyra koordinuese kemi hapur për të koordinuar punën në çdo qark. Ne kemi menduar që dhemi pjesë e koalicionit të djathtë në këto zgjedhje, si çdo parti që hyn në zgjedhje ka dhe pretendimet e veta. Pretendimi jonë kryesor është përfaqësimi në parlament në kuvendin e Shqipërisë, edhe synojmë që të luftojmë apo të përpiqemi që të kemi në dorë tre ministri. Ministrin e punës, ministrin e kulturës, turizmit, rendisë dhe sporteve, si dhe ministrin e diasporës, një ministri e cila do hapet si shpejtje. E kemi fokusuar vëmendjen tonë tek këto tre ministri. Sepse Ministria e Punës do të jetë ministria e cila do të jetë në vëmendje numër 1 të çdo qeverie. Deri tani në këto gjatë kësaj kohe është investuar në Ministrinë e Brendshme, është investuar në Ministrinë e Transportit, janë bërë rrugë, janë bërë investime kolosale. Tani do të ketë një vëmendje të veçantë Ministria e Punës. Dhe prandaj dhe neve kemi një si prioritet Ministrinë e Punës. Normal edhe Ministrinë e Kulturës, Rinis dhe Sporteve për shkak sepse neve në targetin tonë që neve duam të përfaqësojmë është rinia. Pra forca numër 1 për neve është rinia. Pikërisht për këtë arsye, për të krijuar sa më shumë hapësira të rinjve, ne kërkojmë që të kemi në dorë këtë ministri. Kemi pasur goxha diskutime, goxha debate në shumë pika të platformës, por në përgjithësi janë domethënë debate për ta përmirësuar akoma më tej platformën. Si një parti e re, normale që kemi ato vështirësi që mund të jetë çdo parti e re. Sepse ne jemi në fazën e krijimit të strukturave dhe infrastrukturës si parti. Por neve në radh pa njerëz që të ndajnë pikpamje të njëjta. Domethënë ne na duhet mbështetje. Dhe mbështetja nuk është domethënë mendojmë se si apo ideja jonë kryesore mos jetë vota, por ideja jonë kryesore është që neve të kemi mbështetje. Dhe njerëz të cilët janë dakord me ide tona. Dhe pasi kemi diskutuar apo kemi rënë dakord që kjo dohet platforma, neve këto interesa do mbështesim, shumë neve kemi menduar që do mbështesim idenë që kush investon nasim në spitale dhe në qendrat e përkujtjes sociale të përjashtohet nga taksat e detyrimit për 8 vitet e ardhshme. Neve këtë pretendojmë në kësaj kategorie njerëzish. Neve kemi pas fazës së hapjes së gjithë këtyre degëve të strukturave edhe këto, tani kemi menduar se takimet do jenë më intensive. Pika kryesore apo bashkëpunimi jonë me mbështetësit tanë do të jetë më i fortë. Ndoshta nuk do ngelet vetëm ajo takimi parë shumë që kjo është dega e 21 dhjetorit, kryetari kësaj dege apo sekretari përgjithshëm i kësaj dege është Oreni dhe ngelemi këtu. Brenda kësaj jave apo javës që vjen, do të kemi marrë degët e tjera në apo të hapim zyrat e tjera në Tiranë, sepse nuk mund të ka ardhur një pikë që nuk mund të përballohen takimet vetëm në Seli. Pra, qytetë studentit do me patjetër një zyrë më vetëm sepse grupet e qytetë studentit janë masë. Dhe kështu që duhet një zyrë me patjetër një qytetë studenti. E njëjta gjë ndodh edhe me krahun e 21-shit Zoguzi. Pa diskutuar aty do jetë një zyrë tjetër. Dhe aty do filloj prapë një grup. Siç po punohet këtu dhe po afrohen grupe, ashtu do punohet atje. Do ketë shtab qendror dhe shtab zonal. Në çdo zonë do të ketë një shtab i cili do punoj apo do menaxhoj grupet. Në këtë moment ne kemi arritur në një pikë që kemi aq burime njerëzore të cilët duhet të kemi një strategji për t'i menaxhuar dhe për t'i afruar. E rëndësishme është që ata që cilët na përkrahin sepse kemi disa ide, kemi disa plane, apo kemi një platformë të cilën e gjejmë vetën.
Neve mendojmë se do kemi mbështetje apo do gjejmë mbështetje tek të rinj, tek supermarketet dhe tek shtesat nevojë. Tani nuk mund të bëjmë shumë zhurmë, sepse nacionalist jemi të gjithë. Kemi qendrën për drejtësi dhe zhvillim, e cila është në kontakt të vazhdueshëm dhe në takimet me supermarketet, sepse qendra për drejtësi dhe zhvillim është qendra e cila koordinon punët me supermarketet. Kemi qendrën drejtësi dhe solidaritet, e cila merret me grupet e interesit, me shtresat nevojë, me grupet e interesit, me sindikatat, me shoqatat e ndryshme, e cila punon me, domethënë shtresat, këto janë shtresat e nevojë. Dhe grupin tonë i cili merret me të rinj. Domethënë jemi ndar duke fokusuar këtyre tre drejtimeve. Normale që kemi arritur që në atë pikë tani që kemi gjetur mbështetjen e plot. Domethënë nuk është se do bëjmë shumë kothajtje se dikujt ju tek që të bëjë diçka, edhe po vrapojmë pasat janë. Tani, normali që ratë pa njerë gjaj që ne do të bënim është prezentimi i platformës. Ide tona, a ka shumë njerës që janë me ide tona, që na mbështesin në ide tona. Dhe normali duhet të presim dhe diskutim dhe debat. Qënë i ratë në kaluar ka bërë goxha debat. Dhe normali ai debat ishte për mirë, ishte një debat pozitiv. Kreativ. Kështu që neve dhem tani këtë kemi bërë, kemi arritur do më që të kemi një tërheqje apo një qasje me grupet e interesit. Të takimin e mbyllim këtu. Shpresojmë që të takohemi përsëri. Faleminderit që jeni pjesëmarrës, u bë pjesë e kryesorë.